Albano, unë nuk e di me eksaktësi çfarë ke bërë ti në natën e vitit të ri, po imagjino ose ti je një tip që i urren këto festat e vitit të ri. Domethënë këto festa vitit të ri. Ti urrej festat. Sidomos jetë fikse që jam ne në të vërtetë, ju urrej. Sidomos këtë vitin e ri ti si kupton fare. Ide, vetëm ideja e këtyre festimeve ty të smur dhe ti ke refuzuar çdo ftesë nga miqtë. Xha më ka smurur, më ka bërë keq. Po pra. Fest idiotësh, vit i ri. Po ajo, natë e bardhë, si shfesë ko. DJ Sardi, vëge, la praga, kamza, kombinatë. Në pinja dy nga këto qetësusat, valium, që anë këto, të afuz gjumi, qëmë në 28 janar të qëmë, të kalim të fesë atikë. I shduk. Se është aji, vit i ri alla turka në data 20, se që është, bëjnë dy erë. Ta heqë datë. Bile së pishë 7 copë, ta heqë, dhe shëmë Valentinin, që i kësë. Festa debile, që vetëm në marin lek, në arëgjën lek. Legjit qaj kokë për festa, unë shikoj televizor si boba t'yna. Të shok të dokumentarin për algat e thara në Sahara që e kam fiksim. Algat e thara në Sahara janë alga specifike. Ato rrisin në jetën e njeriut dhe ato janë tepër të veçanta. Në Sahara mund të mendoj njerëzi që ato nuk gjenden, por ato ndimojnë për pjerdhjen, ndimojnë për fëndjen e shëndechme dhe ndimojnë për gromësimat të shëndechme. A hëmë që algën i thonë kësaj? Ndërpresim këtu dokumentarin për të vazhduar me festat e fund vitit. Kanë shtyrë qytet, janë shtyrë të gjithë qytetarët drejt dyqaneve të Konadit për të blerë gjërat më të nevojshme për të kaluar sa më gëzueshëm këto ditë festive. Shtyhen ignorantët budallin, shtyhen. Shtyhen se dhe 20 kg molle portokalle ndat 29 me 5000 kg, se si blen do dat 3 me 800 kg. Dhe po si ëngrën për vitin e ri shqiptar 20 kg, u shojtën portokallet, s'kam në planet. Blem 20 kg ti kemi thon. Egi, je shoku i Albanës, je animator dhe punon në përqendra tregtare. Na bëjnë që do vinë rusët, na pushtojnë. Ahoja! E ti si mduke shplak si vras të serial. Po jema qa... Si filmat doror. Ahoja, ve si baba gjysh ke një foshë një me këmë për pjetë në qesë. Eo! Të kam se një dhurat, më karafil. Ik mor dhurat, më iktej, më iktej. Ik mor se nuk festoj, ik. E urrej me shpirt festën e vitit të ri. Vdeksin babagjyshët nga ty i pari, ju zënë morë nga gjithë. Po nuk e flitet shumë, nuk e flitet shumë babagjyshët më. Unë jam monument kulturë, rëmë nga UNESCO, si polifonia lape. Të lutem shumë, dil për 3 sekonda nga shpia ime, se do më fusësh në analet e historisë, sekundë, si njeriu që vrau babagjyshin. Kam seri kukull. Ka më karafil si amegi më burë. Hajde pra festoj më burë. Po ikë mose nuk festoj më burë ikë. Hajde fut qik buta. I ka ndemore, ikë. Po lejmër të shakata si ikë të shimi. Hajde vishu pra të dalim të bëjmë qëndra qëndra tektara. Hajde bëjmë një leka burë. Po që kemë më burë? Po që kemë më burë? Diljash. Diljash. E po është vitiri më burë. Nuk po plasë. Ska qenë viti vjetër? Po merë qik me sportivitet. Pa e pirdo në vetë ashtë. Subi, kanë ardhur kushërim nga jashtetit dhe jeni mbledhur të gjithë. Vetëm Albano mungon. Fes budallën që morë dha. Vishë e njishën që... Si u qa do bëjnë. O kusho ku jemo, po qëpën mo, qëpën se ngele këtu, si jemo. Mirë. Asta e lundur jam, o jam. Je lundur? O jam, e më tërë më fajmo. Unë i kam lënë skedinat, mo që ku lash duhani, po dhjo. Po shkep e lundur, bëri pa mirësin në njëri, të lam e barë, buri dorën të zemë. Jo, u qëtu a kështu ti mo, unë si jam e martuar fare, u, po ki njerë. O, dhjo, jam shumë e lundur mo, kusho, që të dhemo, Ma thuaj se më nxore pulsin, ma thuaj! O, s'diti se t'a themo! Shqit ma thuaj! Manë, dëgjo, jam ledhur gjithë kushurin të, ku janë e kus janë, o shtë të themo, nga Kanadaja, nga Australia, ka ardhur Fotinia, ka ardhur Vacilua, ka ardhur Miqua. Miqua, Miqua, fotua me... Po, Kristua i Miqo, si vogli, ka ardhur. Ka fëmi të servetin, mi fajnë njërini, ka ardhur. O, erdi, ata, u e qëtu ati, o, erdi, meri, o, erdi, bashkë me breshën e vogël. E mirë, hë, gilta shi ku konkludo. O, jemi mbledhur të gjithë mo në një lokal, u. E gjithë, bënjë. O, vetëm ti mungon, mo. Unë mungoj, do mungoj, dhe ka munguar përjetësisht në këto loj evenimentash, nuk vi unë. Mbledhë mu lokal tashi, jeni mbledhë ju të futa lejshu tashi për vitërje, do vidhe unë me ju. Po, jo, u të po... Po, si jo, më jo tashi mbledhë ratë, që janë këto festa idiote, dhe mi vishemi si njerës, se kam provu një mjerë, pasa fillojnë bajmera qënë të gjithë, e që femra takat, këllqena, shume, me geta, bajna djerës të gjithë. O, kusho, po, më dëgjohë, më dëgjohë. Ajë, të pusho ta për vitëri, ka ngrën 3 kg të zdiqë, imë gota ndeshe një shpitime. O, e, po, më dëgjohë, nuk o kemi më rasë që të mlidemi të gjithë, mo. Zdo kemi në rasë të mlidemi, do kemi pa më rakë fare. Kur, mo? Kur të vdesun, do mlidemi të gjithë.
këtu, sa të goja o. O mire, do i thema të kuzhinjerit, bë pilaf, bë paçet, hanë. Sa të goja o. Sjedeni të puzeni me xhaxhiq. Jo, jo, jo. Ik mos duk dilja. Avash, avash, mo, u qetson mo. 31 vjetor do vdes 12 natës. U të kraft të goja. Ma kapi për vjetorit dhe 31 dhe 1 mos bëni fare vitëri. U të kraft të goja tu kaft edhe ti. U kraft goja mo. U kraft dyta. Çe të thaj ti? Ti të start atë tak. U të fare kam mo me keqë di se të fare kam. Ti ke? Si ti gam tek nga ata që është për një vezë ke. Na lanë më vazhdojmë në televizor. O qumë, bërë që këshu se s'ka pulti, di që këshu. Hapsira publicitare. Eja festoni vitin e ri në restorantin ton Kërthiza e Derrit. Një menu e pasur me 32 pjata pije alkoolike, ose jo. Me gaz, ose jo. Fishek zjarre, ose jo. Të gjitha si pas dëshirës tue, pronotoni se kanë gjelur vetëm 728 vënde. Po 32 pjata me numore, shef qa reklame, 32 pjata. Po njerës vendu për darka, po i popotamër, më dha, se marrë veshme. Si mundaj njeri 32 pjata mërgji, hëngërt mërti e hëngërt. Po qa këto këshumë? Albano ka fobi nga fishek zjarët. Së po fillon e filmet të puthura. Gazuar Albano! Gazuar! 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 O idiot. Alo, zjarfiksja, urgjenta. Alo, zjarfiksja. Hajde, qik të të shpia ime, po. Êshtë një, po! Qa është ku malë kinez, më ja? Je i vdekur një i trëmbur, shpe. Po! E, po mirë, gëzuar! Albano, gëzuar! Një, një, një! O, Juli, aman se i kanë fobi, aman! Aman se i kanë fobi, aman! Shpërthe! Shpërthe! E, shikon, fali shikon! Kanë gjithë! O, idiot! Alo, ushtria! Shkemo! A, se na vravën! O, shkemo! Tjetër! Qute në bidon? Dalë da fuzim në bidon, të shpërtej, prit! Hej! Na, na! Na, ta edhe këtë në ajo! Po dali qik balkon, bak! Hajde këtu, hajde këtu! Tjere mo kapsolon, që bërë? Jo, pas dali qik balkon! Hej, na! Gjizhe këtu që i vëmë këtë! Përthe! Qa bërmo i gjokë nga vrasë? Përthe! O, zdek që i shala! Elash! O, rrugaqë! Elash! Shqy, i maruan idiotit, nga të shmëndi. Qanë ka mua bete këshu mërë. Dhe gëtë. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Diljash. Feliz Navidad! O ignorant! Shaka. Shokut mrapa kurizit... Hehe! Dhe një vogël, mor, si vend këto 500, po, se këto të masakrojnë! E po këto kishtë jetë ka mos! Se 500, more, këto dhe ishin veshkatë! O debil! Të dhe veshka këshu! Ke 8 muaj e lirur në Albano! Na, se kam fakte, kam gjelur këtu roba! Na! Zinë jetë në shpitimes në ratë! Albano shpirt! Albano zemër, Albano jeta ime ti. Që kemë shtyrë? Po që kemë zemër që e shtyrë? Nuk e ndjen aromën e... Nuk e ndjen aromën e festave ti?
Ha? Urdhra? Nuk e ndjen aromën e... Po qanë këto lotra kalamajsh, o jull, o jull! Okay. Aron festa, zemër! Po, aron barut, aron festa. Hajde, bo, gati! Po, vari lesta shi... Ta. Sigur jemi në Alepo, ha, vazhdo, vazhdo. Ha, më zemër, ha. Po qëtë somër e se është jetor, është muaj festave. Po të shkem, o të shkem. Bëj gati valigje, zemër, se do nisemi. Ku do vemi me? E, kam rezervuar çdo gjë. Dy biletat të klasit të parë për në Paris. Kam rezervuar hotelin më të mirë mund për balkullës e Eiffel. O? Oh. Po, po, suita aty në pret, o zoti madhë, me zi po pres t'ikim dhe t'i kalim oh. Të pushim atje. Zemër, jam shumë emocionuar. Ma thuj dhe njerë si që puna? Zemër, kam rezervuar... Ti që qitë asë të puna? Rezervova dy biletat të klasit parë për në Paris. Që të vemë mund dhe ti? Po, sigurisht për festa, zemër. E, kuptova. Po. Kur do vemë? Po do nisëm e pra tani, më pëthëm, e ke bërë gati valigjet. Po këtë quam festat ti, ma sakso pak. Festat e fund vitit, zemër. Të tipit? Viti ri. Okej, nuk vi. Si more nuk vjen? E zhobim në aty? Ore, kam rezervuar suitën më të mirë dhe më të bukur, pak kullës e i fejl aty. E zhobim në dhëmë në aty? O zemër, se rëzisht e keti? E më zhobim në dhëmë, ku t'i gjumë? Po do festojmë, do festojmë, do me thëmë. Zdo ndezim fshek zjare. Po, qa të duar si do bëjmë, vetëm shkojmë dhe festojmë. E si do festojmë? Po zemër, ha tani, do pim shampanjë, do hajmë cokolata, do bëjmë dashuri. Qa do bësht i mëj? O zemër, ha... Bësht dashuri me suratin du më tërti tërë gjithë vitin mua? Ha? Të me eci këshu gjemë zbrazur gjithë vitin? A më jenë të rezi, qa po thua ti? A do bim dashurine? Po sigurisht të bëjmë dashurine? A do shkem me qarter me gjera? Po sigurisht të po... A ke projtuar suiten? Po të gjitha! Po ku do pim paguaj to, mama e ota po unë? Po në malisht më me kartë të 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 Zemër, nxjerr lekti sepse me kartën tënde i kam paguar të gjitha këto gjërat unë. Çka ke bë moj? I ke paguar? Të gjitha. Jan gati. Po kanë shkuar tani nga 5000 ca euro. Bashk hoteli edhe dy biletat te 5000. Zemër, janë festat, ja bëjmë halal. Ik në Paris, te u dhoma që ke prenotuar, për sa për 3 ditë. Po. Ke nga këta bosat, vin nga këta arabët, nga këta çu, nxjerr lekët do dua 5000 euro të mbrapsht. Nuk e harxuar. Në rregull, ik nga mbrapsht. O i gjo, shpejt, o dhe bilo, mere me ty unë. Shpejto, hajt. Do të ndaj, nuk të duat, hajde, ma i. Shpejt, hajde, shpejt. Ignorante. Ta dhe në e kanal muzikor, gjë qik muzik. Ose shofë në film Kalamaqërish. Atmosferë spektakolare në qendrën e Tiranës, ku të gjithë qytetarët i kanë lënë shtëpitë e tyre dhe janë këtu në shtesh duke festuar. Jemi pikërisht. Jo, jo, gjithë qytetarët, jo, vetëm budallënt. Jo, gjithë vetëm budallënt kanë dalë. Të mëtu janë në shtëpi Boba. Jemi në sekondat e fundit dhe numërojmë të gjithë së bashku. Vjen ta televizorin. Na. Vision. Andrea. 4-3-2-1 me ty. Ka njerëz që kanë nevojë për fjalën e Zotit. Ja, shumë erdhi. Edhe në mesnatën e ndrimit të viteve. Urdhro, 4, 3, 2, 1, gëzuar, hë, qa doni? Përshëndetje, a keni 5 minuta kot ju flasim për Zotin ton Jova? Po ku keni qenë më gjithë natën, urdhroni, më urdhroni. Jam gati të flasë për Jovajnë, vetëm për vitin e ri mos flasë, futu një brënda. Urdhroni, jo 5 minuta, po 5 orë. Herë, ullu më pisat, vetë shpejt, hë? Urdhro. Më flisni për Jovajnë. Ta më flisni. Shiko se ka një problem vogël. Qa problemi ka më flisni për Jovajnë? Po se jemi të papërgatitur për këtë pjetër. Po pse mo, ju keni 20 vjetë, ju veni njëzve të dera, të vinë brënda të ju flasin për Jovajnë. Po pra, po deri ke dera kemi shkuar, asjerë së kanë futur brënda, pra ndalë... Po pa qoni mor, dini jashtë, më shduk një. Dini më shduk një jashtë, dini jashtë. Ja, po ashtu këtu jemi, okej. Dini jashtë. 5 minuta kohë të flasë për të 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 një oba. Jo, nuk kam asë minutë kohë, dini jashtë. Falim derit. Falim derit. Ja, shef, të e kemi punuar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Një gëzuar! Gëzuar të dashur miq, gëzuar! Përshëndetni njerëzit që keni afër putin i të dashurit tuaj, qoftë ky një vit i mbar gëzuar.